Mirami është në një moment shumë decisiv, duke qenë se do të vendosi se cilin nga 6 antarët e skuadrës së saj do të çojë përpara definitivisht, pra pa e kaluar në televotim, pa e kaluar në atë pjesën që ju dërgoni mesazhet tuaja. Ftojmë antarët e skuadrës së Miramit me një duar të kritet fort, miq. Diosa, Ardita, Bukra, Geraldina, edhe Enrika. Ja u rikujtoj edhe njëra jo se çfarë ndodh tani. Janë 6 antarët e skuadrës Miriamit. Njëra ose njëri në rastin e Elisit mundet të kaloj automatikisht në fazën tjetër e përzjedhur nga trajnerja e tyre. Në të kundërt, 5 shëngelet do të shkojnë në një televotim ku ju do të jeni decisiv me mesazhet tuaja. Vendimi është i vështirë. Mirja, unë e di që ke përballë teje artist të cilët i ke vlerësuar gjatë kësaj periudhe dhe zgjedhja është pak të thuash nga këto zgjedhjet kështu. Mirë, po duhet ta bësh. Miriam Cani. A po po. Është një vendim vërtet i vështirë dhe nuk dua të flas shumë se çdo fjalë do ishte thjesht e tepër tani. Jam krenar për këta të gjashtët dhe dua të them vetëm një gjë që un ndiem krenare për një gjë që arrita qëllimin tim, e cila ishte që në fillim kur mora pjesë The Voice of Albania të krijoj një grup të cilit një grup i cili përmban këngëtar të cilët janë të gjithë ndryshe nga njëri tjetri. Pra të gjithë autentik, që mos të vija këngëtar në konkurs direkte me njëri tjetrin. Dhe këtë gjë e arrita me këto 6 artistë që kam para me dhe jam shumë krenare për këtë gjë. Por tani duhet të marr një vendim. Dhe unë kam shumë vështirë. Unë zgjedh, unë shpëtoj Enrikën. 15 vjeçarja, më e vogla e grupit, më e vogla e The Voice, shkon përpara e zgjedhur nga trajnerja e saj, ti Shkodrania e vet. Më si ndihesh tani? Shumë mirë, super mirë, super super mirë, shumë. Wow, wow. Sa e lumtur që është. Do të thënë, ti je 15 vjeç dhe ti je kaq e lumtur. Pa çfarë të dashur. Miriam i vendosi që të çojë në televotim Geraldinën, Bukrën, Elisin, Vjosën dhe Arditën. Ne hapim tani zyrtarisht televotimin. Dërgoni mesazhin tuaj duke shkruar emrin e çdo konkurrenti në 55099. Një mesazh kushton 100 lek pa TVSH, ja cilët ishin performancat e skuadrës së Miriam Canit. I shohim bashkë. Just let me be so low, my love is true.
Votimi do të qëndrojë i hapur për vetëm 10 minuta, kështu që votoni në 55-099 dhe përzgjidhni atë që do të kalojë në fazën e ardhshme. Faleminderit Denata. Bëhemi më shumë në komunitetin ton virtual në Facebook edhe në Twitter. Është momenti tani për të mbyllur televotimin cilin e kishim hapur diku ke 9 minuta e pak më parë. Televotimi mbyllet në 5, 4, 3, 2. Mbyll automatikisht televotim. Njëri mes Geraldinës, Arditës, Vjosës, Bukrës edhe Elisit nuk do t'ja dalin. Mirë po, për para asaj, ja cilët janë të preferuarët tuaj. Besi me zarfin. Besi si jo vetëm lajme të këqia. Kur do vi ajo ditë në asilësh në i lajmë të mirë? Me gjithë për disa është mirë, për disa jo. Atëre, ja u ritheksoj edhe njëherë në radhën që unë i them emrat, jo automatikisht janë më të votuarit. Pra, radha është rastësore. Sidoqoftë, publiku ka zgjedhur me votat e ti që të qoj për para në Netet Live. Elisin! Falenderit Elis, mund të shkosh. Ju keni votuar për mes mesajeve dhe keni vendosur gjithashtu që për para të qoni Vjosën. Publiku gjithashtu ka vendosur të qoj për para në The Voice of Albania. Geraldinën!